Kryeministri Edi Rama i ka mëshuar edhe njëherë ide së bashkëpunimit mes vendeve të Ballkanit në fushën e infrastrukturës, energjisë e turizmit si rruga e vetme që rajoni ynë të jetë tërheqës për investitorët e mëdhenj, duke shfrytzuar Forumin Ekonomik të Vjenës i themeluar në vitin 2004 si një platformë për promovimin e bashkëpunimit ekonomik mes vendeve të Adriatikut e Detit të Zi, shefi ekzekutivit shqiptar Rama deklaroi se është e nevojshme që liderët e rajonit të përqendrohen në projekte të orientuara drejt rezultateve, përmes qëllimeve dhe afateve të përcaktuara qartë. Due to a series of reforms and the change, fa një sërë reformash dhe një ndryshimi në qasjen e qeverisë ndaj komunitetit të biznesit, ne si Shqipëri patëm një ofertë të konsiderueshëm. Në vetëm një vit, në raportin e të bërit biznes, unë gjithëm 20 vende më lartë. Për të arritjeve tona personale, rajoni ynë duhet të përfaqësojë gjithmonë më shumë një treg shumë më të madh dhe duhet të bëjë një ndryshim të madh në qoftë se ofrojmë parashikueshmëri, qëndrueshmëri dhe të gjejmë mënyra më kreative për ta bërë rajonin më interesant. Sipas Ramës, fitat ekonomike imponojnë bashkëpunim mes vendeve të Ballkanit. Politically we have so far succeeded. Politikisht deri më tani ja kemi dalë, por tani duhet t'ja dalim edhe ekonomikisht dhe kjo duhet të bëhet krah për krah me Europën. Paqen që tashmë e kemi duhet ta transformojmë në një paqe që ja vlen ta jetosh. Dhe një paqe të cilën ja vlen ta jetosh nuk mund të ekzistojë pa pasur projektet që do e bëjmë atë të denjë për ta jetuar. Forumi Ekonomik i Vjenës, përveç kryeministrit shqiptar, kishte si panelist kryesor të tij disa kryeministra të rajonit, si kryeministri i Bosnjës, i Maqedonisë, Malit të Zi, si dhe presidenti i Austrisë, Fischer.